Aloe vera, përfitimet shëndetësore dhe si ta përdorim atë. Aloe vera është ilaçi i duhur për më shumë se sa djegjet nga dielli. Këtu është një udhëzues për përdorimet e shumta të tij. Rritja e aloe verës në statusin e super ushqimit ka kohë që po vjen. Shpesh e lavdëruar për cilësitë e saj gjetësuese, aloe vera përdoret më së shpeshti si një gjel i ditës për djegje, dëmtime nga dielli dhe gërvishtit e lëkurës. Për kjo bim e lashtë, mund të ofroj aftësi më të thella shëruese kur merret me gojë. Shumica prej nesh është e njohur me pranin aloe vera në kozmetik dhe kremrat e lëkurës. Hidraton dhe ka efekte kundër plakjes. Sidoqoftë, shumë njerëz që jetojnë sipas një filozofie shëndetësore natyrore e kanë parë prej kohësh bimën si një super ushqim të fuqishëm. Gjeli i aloe verës është substanca e pastër, e ngjashme me pelte, që gjendet në pjesën e brendshme të gjethes së bimës aloe. Lateks aloe vjen vetëm në lëkurën e bimës dhe ka ngjyrë të verdhë. Disa produkte të aloes janë bërë nga e gjithë fleta e grimcuar, kështu që ato përmbajnë si gjel, ashtu edhe lateks. Shumica e njerëzve përdorin gjel aloe si një ilaç për kushtet e lëkurës, duke përfshirë djegjet nga dielli, ngrirja, psoriaza dhe ftohjet, por ka një mori përfitimesh të tjera të aloe vera. Përdoret për të përmirësuar depresionin, astmën dhe diabetin. Vitaminat. Vitamina A, integral për një sistem të fort imunitar dhe rritjen e kockave. Ndihmon në luftimin e kërcënimeve virale ose bakteriale për trupin. Vitamina C, një vitamin e fuqisë që besohet se mbron nga kanceri dhe problemet kardiovaskulare. Ai gjithashtu mbështet sistemin imunitar. Vitamina E, mund të mbroj nga sëmundjet e zemrës dhe ndërsa promovon një sistem të fort imunitar. Vitamina B1 luan një rol në tretjen e ushqimit dhe kontribon në një sistem të shëndetshëm nervor dhe imunitar. Vitamina B2 shkon me emrin riboflavin dhe punon si antioksidant. Vitamina B2, ashtu si vitaminat e tjera të grupit B, i siguron trupit energji duke krijuar karburant nga ushqimi. Gjithashtu luan një rol të rëndësishëm në ruajtjet e një sistemi të fort nervor. Vitamina B3, gjithashtu i njohur si niacin, vitamina B3 përdoret për të trajtuar kolesterolin e lartë, migrenën dhe diabetin. Është përdorur gjithashtu për të pastruar trupin nga toksina dhe për të nxitur tretjen e mirë. Vitamina B6 e rëndësishme për shumë nga sistemet e trupit duke përfshirë imunitetin kardiovaskular dhe tretjen. Vitamina është gjithashtu e lidhur me procesin e serotoninës dhe dopaminës. Vitamina B12, kryesisht e gjetur në produktet shtazore, vitamina B12 është e nevojshme për qelizat e shëndetshme të gjakut dhe ndihmon në krijimin e ADN-s. Mineralet. Kalcium, i famshëm për rolin e tij në kocka të forta, kalciumi është gjithashtu i jetik për sistemin kardiovaskular dhe nervor. Sodiumi, diskutohet shpesh si një mineral negativ, natriumi është thelbësor për presionin e gjakut, muskujt dhe nervat. Iron, përbën qelizat e gjakut dhe proteinat në trup, e nevojshme për energjinë. Magnesium, ky mineral ka një punë të madhe, është e nevojshme për qindra procese në trup duke përfshirë regulimin e glukozës në gjak dhe mbajtjen e sistemit imunitar të fort. Potasium, ndihmon pastrimin e qelizave, mbron enët e gjakut dhe mendohet se ndihmon në uljen e rrezikut të sëmundjes së zemrës. Aloe vera, përfitimet shëndetësore. 1. Qetëson irritimet dhe skuqjen e lëkurës. 2. Shëron plagët e ftohta. 3. Aloe vera për lëkurë dhe djegjet. 4. Aloe vera për flokët dhe kokën. 5. Ndihmon në tretjen e ushqimit. 6. Forcon sistemin imunitar. 7. Aloe vera siguron antioksidant dhe redukton inflamacion.
8 aloe vera për diabetin. Përveç blerjes një produkti, aloe vera ju gjithashtu keni mundësin për të rritur bimën tuaj të aloe në shtëpi. Nëse blini një aloe vera në vazo, bajni atë në një dritare që merë një sasi të mirë të djelit sepse aloes e duan djelin. Vazoja madje mund të zhvendoset jashtë gjatë muajve të verës. Aloe është i lëngshëm dhe prandaj ruan shumë ujë brenda gjethjeve të saj, por duhet të ujitet të paktën 2 ose 3 herë në muaj. Në dimër, aloe bëhet disi e fjetur dhe gjatë kësaj kohe ju duhet ta ujitni bimën shumë më pak. Ideale është një herë në 20 ditë. Të kesh bimën tënde është një mënyrë e thjeshtë dhe e lirë për të provuar të gjitha këto përfitime të mrekullueshme të aloe verës çdo ditë.